Po bëhen shumë gabime gjatë mjekimit. Mjeku infeksionist lëshon alarmin, tregon si po trajtohen pacientët me COVID-19. Kjo është shqetësuese. Mjeku infeksionist Velo Markovski ka deklaruar se janë bërë gabime gjatë mjekimit të pacientëve në Maqedoninë e Veriut. Dekshmëria në Maqedoni është shqetësuese dhe po bëhen shumë gabime gjatë mjekimit. Të paktën 80-90% e pacientëve mjekohen thuajse me 2 deri në 3 antibiotik, të cilët nuk janë të kombinueshëm. Pra, nëse pacientët mjekohen me antibiotik, atëherë kemi të bëjmë me infeksion bakterial.